Çdo ambasadë që është në Tiranë, secili prej ambasadorëve dhe përantarëve të trupit diplomatik në Tiranë, e kjo është e ditur, janë betuar në kushtetutën dhe në ligjet e vendit të tyre për të mbrojtur interesat e vendit të tyre, politike, ekonomike, ku din se çfarë, jo për të mbrojtur interesat e Shqipërisë. Unë jam i bindur që një pjesë prej tyre kanë devijuar nga ky detyrim, sepse veçanërisht ata që dalin haptazi, edhe pile në reakcion zinxhir nga njëri tjetri, kryet 5 minuta, thon po të njëjtën gjë në Twitter apo nëpër gazeta apo nëpër media, kanë absolutisht definitivisht kanë devijuar nga pozicioni i tyre për të mbrojtur interesat e vendit të tyre në Shqipëri. Sa? Sepse duke mbrojtur një regjim i cili, siç e thashë, është certifikuar nga OSBE Odiri, që tashmë këtu ka asgjësuar vota. Duke mbrojtur një regjim, një kryeministër që e ka gjysmën e qeverisë në burg, gjysma tjetër pritet të shkojë në burg, që nga dita në ditë, jo me akuzat opozitës, po me media ndërkombëtare, po del çdo ditë më shumë e zhytur, jo vetëm në korrupsion, po edhe në krim të organizuar dhe nga një më i rrezikshmi,